Nuk është munges njohje e kushtetutës nga Kryeministri Rama, fakti që kontratë marveshjen me kompaninë Pfizer Export BV për blerjen e vaksinës COVID-19 do të afirmos Ministri I Rindërtimit Arben Ahmetaj. Referuar aktit normativ nr. 1, datë 10/2021, Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu dhe Drejtoria e Institutit të Shëndetit Publik, Albana Fico, në këtë kontratë përfaqësojnë entin shëndetësor shtetëror nga ana teknike. Por nuk e dim se çfarë pune ka në këtë kontratë. Ministri I Rindërtimit Arben Ahmetaj, I cili është caktuar si pala nënshkruese kryesore me kompaninë Pfizer Export BV, si përfaqësuesi I buxhetit të shtetit shqiptar që firmos pagesat financiare. Sipas ligjit për marrëveshjet me kompanitë huaja, kur investimet ose shërbimet e kërkuara kanë impakt financiar në buxhetin rezerv të shtetit ose jo, firmosen vetëm nga Ministri I Financave, në rastin konkret nga ministri Anila Denaj. Mirpo nuk ka firmosur Anila Denaj dhe nuk është fare pjesë aktit normativ as si ministre kukull, mbasi kryeministri pa asnjë bazë ligjore e ka spostuar nga kjo kontratë, duke e zëvendësuar me Tigrin e Rindërtimit. Kur siç dihet kontrata me Pfizer Export BV nuk ka lidhje me furnizim tulla, hekur e beton. Ekspertët kanë konstatuar se caktimi I Ministrit të Rindërtimit, Tërmetit, në funksionin de facto Ministri I Financave edhe pse Ministria e Financave është gjallë në detyrë, përbën shkelje të kushtetutës në kompetencat e institucioneve. Përdorja e Tigrit me fuqi të plota si ministër financash në marrëveshje financiare me të huaj, për fonde që kërkojnë miratim të parlamentit, është skem për të abuzuar me këto fonde duke I kaluar në kanalet e zeza të dyshes së mirënjohur Babloku Tigri. Dyshimin e një pazari me taksat publike ta krijon fakti se për kontratën e vaksinës nuk po deklarohet as vlera, as sasia numerike, as çmimi dhe as detyrimet e kompanisë Pfizer Export BV, ndërkohë që 17 shtete të Bashkimit Evropian kanë deklaruar të dhënat. Madje nuk u publikua as momenti I futjes së arkës së parë me vaksina në Shqipëri, siç e reklamuan me media gjithë shtetet nga SBA në BE, por po mbahet çdo gjë e fshehtë sikur Babloku po blen raketa sekrete e jo vaksina që do t'i bëhen popullatës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.